Vendit e lindjes që lan pas krizën e viteve 90 kanë nevojë për inovacion duke përfshirë pjesëmarrjen qytetare për zhvillimin ekonomik, si dhe integrim e ekonominë botërore për zhvillim të qëndrueshëm. Sipas raportit të Bankës Botërore, vendet e Ballkanit dhe ato të Evropës lindore përballafaqojnë tashmë tranzicionin e tretë, siç konsiderohet problemi i plakjes të popullsisë, i cili paraqitet serioz dhe sistematik. Mosha e lartë e popullsisë ndikon negativisht në rritjen ekonomike të vendit pasi përkthehet në më pak fuqi punëtore reale të vendit, ndërkohë që rritet presioni ndaj sistemit shëndetësor dhe atij të pensioneve. Pradip Mitra, autori i raportit dhe shefi ekonomik në Bankën Botërore për Evropën dhe rajonin e Azisë Qendrore, shpjegon se Ballkani paraqit të dhëna mesatare, krahasuar me vendet e Evropës lindore dhe ato të Ish-Bashkimit Sovjetik, përsa i takon problemeve financiare, konkurrencës dhe standardeve të jetesës. I pyetur për integrimin e Europian të Ballkanit, Mitra shpjegon se rrethanat aktuale janë më pak të favorshme se më parë, jo vetëm për Ballkanin, por edhe për vendet e tjera aspiruese. Antarësimi dhe perspektiva europiane do të përmirësojnë institucionet për klimë të favorshme ndaj biznesit, do të rrisin investimet e huaja dhe mirëqenien sipas tij. Edhe pse procesi i përshtatjes është i ngadalt për fajin një apo dy shteteve, kjo nuk do të thotë se zgjerimi është bllokuar. It's going to lead to convergence.